Pas nismës së akt na u SHPA vërteton edhe një herë se në Shqipëri shoqëria civile nuk pyetet në vendimarrje dhe roli i saj nuk ka asnjë ndikim në politik. E gjitha vihet në dukje në raportin e publikuar nga Agjencia për Ndihmë Ndërkombëtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës USAID për indeksin e qëndrueshmërisë për organizatat e shoqërisë civile në Europën Qendrore, atë lindore dhe Eurozonë. Për sa i përket të Shqipërisë, zëri i shoqërisë civile nuk u dëgjua as në 21 janar ku humbën jetën 4 persona, njëkohësisht edhe në zgjedhjet e 8 maj të vitit 2011. Indeksi analizon edhe progresin e organizatave të shoqërisë civile të cilat, edhe pse i kanë bërë thirrje partive për të përfshirë në dialog konstruktiv, progresi është arritur pas së presionit të ndërkombëtar. Një tjetër problem që vjet re nga USAID është se në gjykata nuk ka një regjistër elektronik të organizatave të shoqërisë civile. USAID të vëren edhe presionin që është bërë ndaj disa organizatave të shoqërisë civile, të cilat veprimtarinë e tyre përqendrojnë tek qytetaria aktive. Para së gjithash shfaqet si nevojë përmirësimi dhe qartësimi kuadrit ligjor për të penguar presionet ndaj organizatave të shoqërisë civile, pra mjedisi ligjor. Së dyti, krijimi kushteve ligjore për nxitjen e filantropisë dhe burimeve tjera të brendshme për organizatat e shoqërisë civile, të cilat do të mundsonin gjithashtu edhe një lloj qëndrueshmërie financiare për këto organizata. Përfaqësuesi i shoqërisë civile Blendi Kajsiu deklaroi se kjo shoqëri tashmë ndodhet në krizë, pasi nuk ka financime si nga jashtë ashtu edhe nga brenda. Besoj që të gjithë bijem dakord që sot shoqëria civile shqiptare është në krizë, është empirë, për ta thënë më shqip, sikurse është empirë edhe themi reagimi qytetar shqiptar në përgjithësi dhe ndoshta edhe shoqëria jonë. Pak ditë më parë në një nismë të organizuar nga vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasadori amerikan Arvizu bëri thirrje për një zgjim të shoqërisë civile, duke shprehur hapur kritikat ndaj qeverisë dhe partive politike, për të dëgjuar zërin e tyre.